Çka është fushata apetita, nuk është luks? Fushata apetita nuk është luks, realizohet për vitin e tretë me radhë, pe qikës, edhe qëllimin e ka me kundështu varfrinë menstruale në Kosovë, edhe stigmatizimin e menstruacioneve. Këtë vit, për dallim prej viteve tjera, kemi bo një fushatë për një periudhë më gjatë, për shkak se kemi startu dhe me peticionin kundër heqjes së taksës për produkte menstruale. Ndërkohë që çka bëjmë gjatë kampanjës në përgjithësi është që publikojmë tekste të përkthyme në gjuhën shqipe, cilat e informojnë vajzat për fazat e ciklit menstrual. Informojmë për problemet që mund të ndodhë me sindromin paramenstrual, për higjienën menstruale, për rëndësinë e diskutimit për menstruacionet me anëtarët e familjes, me ginekologët. Edhe çështja më me rëndësi që e bojmë është të shpërndamja për cetave menstruale, falas edhe produkteve tjera si që janë tamponet në hapsina publike. Për 3 vite me radhë na i kemi shpërnda dikun 30.000 peceta menstruale, atë cilat janë donacion nga kompania Butterfly, ndërsa kemi shpërnda edhe një sasit konsiderushme të tamponve dhe produkteve të tjera që janë nevojshme për menagjimin e ciklit menstrual. Pecetat i vendosim zakonisht në për tualetet të shkollave, kampusi universitar, në për kafeterit qyteteve, edhe ideja është me imsu njerëzit me i po pecetat si diçka shumë normale, po edhe mi undimu grave, ndonë se është kampanjë e shkurt një mujore, po sa do me mundi gratë që dikush ka mëndu për to edhe që pecetat për një me nuk është loks.